Po. Nuk kam të drejtë ligjore të drejtoresha të bëj një kontratë me ta. Po, pse ka marrë atëherë kur s'ka drejtë ligjore? Po, kështu ka funksionuar për gjithë këto vite, 70 vite. Merret ky dikush një shërbim, duhet të ketë një kontratë. Unë jam shqiptinoz, në gjithë. Dhe që të bëj një vendim ose të bëj kalim me para që t'i adje, unë bëj kontratën, e një unë fillos nga dhe të rejë asë mërë e tiranës. Më bëjmë një vendime kur nuk ka kontratë, nuk ka asë loj dokumentit zyrtar. Po kësë më përpare ishtë bëj një vendime këture personave? Ka marrë një vendime më përpare? Ma përpare nuk të pizim që t'i gëndo, pasi shkolla e dhe në misë ka qenë shkolla në lëvërin vetë. Unë e di këte që financat kryje një likuidim, pra në sektorit financës duhet praqitët një kontrakt me detyrime të kontrakt. Po për drejtoresha ato që unë nuk kam të drejt për kontrakt, si i bëhet? Drejtoresha në që si s'ka të drejt me bëhë kontrakt, nuk duhet t'i kështë marrë në punë, merë ka punojnës pa kontrakt, si mund s'ku të marrë punojnës në zezë, dhe pa i në shku ligjeve, të rëgjimin publik e tjerë. A jo dhe nuk kam kompetencë ligjore, kam kompetencë ligjore, unë do bëj një kontratë me ta persona. Kjo se e s'ka kompetencë ligjore, pse ka bon? Pse ka bon? Do bëj të thotë, më duhet në shpëtire. Ka për detyrë, më shpash dhe në tonë, dhe dhe jasimore. Unë nuk më nda për këto mësimi, sa kojë që s'kam punojnës. Ta shi i kipa e vitoreshës, po në kështë, më në qëpë se është muna kështë. S'ka për kontratë vitoresha. Unë e të qita këmë të zonë, se faj kështë, në kështë. Si pas drejtorisë arsimore rajonal Tiran, në shkelje është drejtoresha, e cila nuk ka bërë një kontrat me të dy modelet. Nga ana tjetër, drejtoresha shprehet se, si pas ligjit të prokurimeve publike, duhet të ketë një kontrat, por ajo nuk ka kompetencë ligjore. E kujti mbetet tani më topi për të zgjidhur se kush është e vërteta dhe se si duhet procedohet me të dy modelet që të paktën të marrin lekët e një viti punë.